Edhe pse është padhur në ngrata nga ana Shbas, ambasada Amerikës në vendin tonë ka reaguar për goditjen me grushtë të Sali Berishës, një zëdhënës i ambasadës Shba, është shprehur se janë skandalizuar nga një veprim i tillë, ndaj një deputeti të kuvendit, u skandalizuam nga sulmi fizik sot në një anëtar të parlamentit dhe presim që autoritetet të hetojnë plotësisht incidentin, askush nuk duhet sulmuar, sepse ushtron lirinë e fjalës në përputhje me ligjin, shpreh zëdhënës i ambasadës, edhe ish kreu i PD-lul Zimbasha reagoi për këtë rast, teksa tha: "Dënoi ashpërsisht sulmin fizik ndaj zotit Berisha, kjo ngjarje duhet të hetohet dhe të zbardhet plotësisht, dhuna nuk mund të jetë kur zgjidhje, ajo është vetëm tregues një vendi pa zgjedhje të lira, pa drejtësi, pa demokraci funksionale dhe me korrupsion të pandeshkuar." Në një reagim në Twitter, Engeli Dalibej, kryetari i grupit parlamentar të PD-s, thotë se incidenti duhet të zbardhet menjëherë: "Dënoj me forcë aktin e sotëm të dhunës ndaj Sali Berishës, sulmin ndaj çdo politikani e ndaj çdo individi, është një akt i dënueshëm dhe i pavend në një shtet funksional demokratik. Incidenti i sotëm duhet të zbardhet urgjentisht nga organet përgjegjëse, ndërsa kultura e dhunës duhet përjashtuar një herë përgjithmonë nga zhvillimet e politikës në Shqipëri", shkruan Alibej.